Rikthehemi 52 me ministrin e punëve të brendshme zotin Sander Lesha. Zoti ministër, po bisedonim edhe gjatë pushimit. Në fakt nga ngjarja e 2016-s u vendos që policia duhet ishte prezente në sallën e monitorimit të kamerave, do të kishte një linjë komunikimi audio në kohë reale midis temi koncesionarit dhe kompanisë sigurisë dhe policisë. A ka ndodhur një gjë e tillë gjatë tyre 2-3 viteve të fundit, përfshirë dhe ditën e martë? Për fat keq që nuk ka ndodhur, për fat keq që koncesionari dhe kontraktorit i sigurisë kanë dështuar të realizojnë edhe detyrimet minimale. Dhe në aspektin e marrëdhënies së tyre me policinë e shtetit ka patur problematik thelbësore. Ka munguar një bashkëpunim i sinqert dhe i ndershëm, ka ekzistuar një frymë refuzuese dhe hezituese për të bashkëpunuar dhe për të hapur akses për policinë e shtetit. Madje edhe në sallën e monitorimit të kamerave, policia e shtetit nuk ka patur akses. Do të kishte ndihmuar shumë, sikur policia kishte pranishme atje. Ose s'paku të ndaje përgjegjësia, do thonin ka qenë policia. Shtohet edhe dy sy apo katër sy atje për të monitoruar. Se, jo, ç'është përgjegjësia, pra, po ç'është policia, kemi, nuk do thonim më, po do thonim, okay, është dhe përgjegjësi 100% e policisë. Dhe në fakt dyshimi është që hezitimi ka ardhur pikërisht për shkak të mungesës gatishmërisë për transparencë. Po përse, çfarë fshihet atje që nuk duhet bërë transparent? Nuk mund ta ludoj, se s'më lejo ta ludoj, por fakti është që mungesa e vullnetit për bashkëpunim është aq e dukshme saqë ka arritur në nivele irrituese. Dhe nëse kemi patur reagime të forta dje, edhe vazhdojmë të kemi reagime të forta, është për arsye se kemi mbritur në nivel irritues të një raporti midis një koncesionari dhe shefit, padronit tij. Se fakt shteti shqiptar, populli shqiptar, Shqipëria është padroni i tij. Dhe tentativa për të marrë një lloj pozicioni ekskluziv, sovran për të refuzuar bashkëpunimin, për të refuzuar plotësimin e detyrimeve elementare, edhe përballë policisë së shtetit është një niveli që nuk mund të tolerohet më, dhe pikërisht kjo është arsye që ne tash kemi shkuar në zgrip, në skaj të çdo limiti ku mund të tolerohet. Më lejoni që kam ngul në atë që ju thatë që ka një mungesë të qëllimshme të transparencës dhe por që ju s'mund të spekuloni për çfarë mund të jetë kjo. Fakti që policisë i është refuzuar aksesi në mjedise ku duhet ta kishte, për hirë dhe në funksion të sigurisë, është shenjë e një mungese vullneti për transparencë, themë, që s'ka arsye tjetër. Zotë Ministrë, a e vë kjo në dyshim koncesionin e Tirana Airport Partners? Dështimi i herës dytë, në këtë nivel banal, e vën pa tjetër në dyshim gjithçka që ka të bëjë me këtë koncesion, për arsye se nuk bëjmë fjalë për një sulm të atyre për masave sa që justifikon. Pra, nuk jemi në kushtet e një force madhore, ka rastet, një force madhore që mund të qedoje. Por këta kanë qeduar për arsye banale, edhe për përsërisë edhe herë, nuk kanë arritur. Janë në shkeljet kontratës si pas jush? Janë në shkeljet të ligjit, të ligjit kontratës të gjithë shkaje. Mendoni që kjo koncesion duhet ishet? Për mendimin tim, personalisht, them pa hezitim që po. Pra kjo duhet temi të rishtetëzohet aeroporti rinësit, si pasur. Unë e shikoj vetën një pikpamin e sigurisë. Po pa tjetë, pa tjetë. Sigurisht që nuk mund meret kjo që them unë si... Se kjo siguria është më rëndësishme një aeroport. Por në pikpamin e sigurisë, kjo koncesionar ka provuar që nuk është një partner i denjë për të majtur në dorë një aset kaq të rëndësishme të sigurisë këti vendi. Ndërkohë ju keni nxjerr pam fotot e ushtrisë që ka publikuar Vision Plus edhe dje, foto shumë të bukura në fakt të ushtrisë, edhe dramatike, njëkohësisht të ushtrisë që merren kontroll perimetrin, nuk di nëse regjia i ka apo jo, por ajo që kemi, zoti ministër, janë padyshim pamjet live, ne ju sjellim këto janë pamjet, këto janë fotografitë nga dy ditë të fundit. Por ama ne kemi të pamjet live nga të spaku nga dy pika delikate të hyrjes në aeroportin e Rinës, pra nuk bëhet fjalë për hyrjet temit pasagjerëve, po janë hyrjet e tjera. Në fakt nuk shikojmë ndonjë prezencë të shtuar të forcave të policisë, apo ato janë thjesht të pozicionuara. Po shikeni live është hyrja e VIP-it.
Por prapë është temi, kjo është hyrja tjetër që kam... Pësoj që ka një makinë atyre në hyrje. Ka një makinë atyre në hyrje. Pra, janë, shikojmë, kam shtymin që është makinë civile, nuk ka forca të pak të ndukshme si ishë në dy ditë e para. Por, le temi edhe sikur tjetër vërtet që sot nuk ka, dhe dje kishte, kjo të regonë që rinë si nuk mund të ruhet në mënyrë sporadike, zotë ministra. Ka një plan afatgjat, një plan konkret. Presidenti Meta dje ka reaguar ashpër, ka vënë dispozicion si pas ti dosjen e mbledhjes së Komitetit Sigurisë Kombëtare mbajtur në majtë vitit 2018, pra vjet, pra, që koincidon dhe me udhëzimin e famshëm 130 të ministrit ish-ministrit Brendshëm Gjafaj. Pra, edhe presidenti Meta i ngriti këto alarme, pra, realisht, a jemi në kushtet e një emergjence të sigurisë kombëtare, s'paku në këtë zonë strategjike? Nuk jemi në kushtet e një emergjence, jemi në kushtet e një incidenti që ka ndodhur, i cili tashmë është i tejkaluar në kuptimin e gravidancës sigurisë, për arsye se këtu janë marrë masat shpejta për të parandaluar, për të reduktuar në maksimumin e mundshëm çdo risk. Angazhimi i forcave të ushtrisë për të kryer patrullimin dhe sigurinë e perimetrit të jashtëm. Angazhimi i policisë në perimetrin e brendshëm është masë e cila e garanton në çdo aspekt sigurinë e operimit të aeroportit. Ndërkohë që kjo nuk është një zgjidhje permanente. Pra, prania ushtrisë në këtë shpalosje, në këtë format, nuk është e përhershme, ndonë se ushtria është në domenin e vetë aty në aeroport, se në fakt aeroporti është aeroporti ushtrisë, përveç është aeroport civil, kombëtar. Po, sepse është i bashkëngjitur, apo aeroporti ushtarak, po. Po, pra, po, jo, ai, në fakt, ai ka qenë aeroport kryesisht ushtarak dhe kishte edhe një element civil. Më vonë është bërë aeroport ndërkombëtar, por ka akses dhe ka prani të ushtrisë në aeroport. Ushtria ka qasje në pistën e aeroportit, ushtria ka të drejtin edhe në koncesion, përdori 10% kapaciteteve fluturimit për nevojat saj, pra ushtria ka... Aeroporti në një farë mënyrë është aeroporti ushtrisë. Aeroporti NATO-s, në fakt. Se kështu i bia, po jo, me logikë tjeshtë. I bia që tjetë aeroporti NATO-s, se ne jemi vëndantari NATO-s. Që se do një të jarrisim statusin në maksimum, d'akord, po, të NATO-s do kemi kuqovën të dedikuar, por sigurisht po, po. Është pareqikuar që aty edhe është përdorur për NATO. Është përdorur për NATO, pa tjetër. është përdorur shpesher, po. Sigurisht po. Por, qëfar do ndodhi, e para thash, a kuptimin ligjor dhe administrativ do të merren masat qoftë të karakterit penal që po punon grupi hetimit, qoftë në kuptimin administrativ të përgjegjësive administrative do të merren masat përkatëse për gjithë vargun e përgjegjësive. Por ajo që është më rëndësishme është që forcat edhe ky dispozitiv forcash do të vazhdojë deri atëherë sa fizikisht të përforcohet në atë mënyrë aeroporti sa mos ketë nevojë për një prani shumë të shtuar të forcave. Pra, kur ju thoni që temi aeroport, në aeroport në Rinasit ka akses garantuar dhe ushtria, një farë mënyrë jepë një përgjigje dhe akuzës që është bërë qeveris nga opozita, nga Zoti Basha, se praktikisht de facto është padrë një gjendje e jashtëzakonshme, por pa marë lejen e parlamentit. Pra, pa dhënë parlamenti një okej për dislokimin e forcave të ushtrisë në një objektiv. Ajo që sot ju i thoni opozit, apo Zoti Basha, apo tjertë, tashti janë në futur në një qertull të pashpres kontraditash, sepse tashti shqetsohen për të marrë lejë nga i parlament të cilin nuk e njohin. Unë nuk e konsideroj fare. Fakti që ata se njohin, zë më dojnë që musta një një, jo, jo. Po thëmë, ata e kanë hequr, ja kanë hequr vetë të drejtën të i referohen parlamentit. Sepse atë parlament e sulmojnë për ditë fizikisht. Le që nuk e njohin juridikisht, e kanë lënë, por edhe sulmojnë. Dhe tani nuk disë çfarë presin që parlamenti të miratoj angazhimin e forcët armatosura. Janë në një qertull kontradiktash të pafundme. Nga një anë thonë që është rëzuar siguria kombëtare. Po mirë, në qofë se që ka rëzuar siguria kombëtare, përse kemi ushtrinë kombëtare dhe? E kemi për të nërhyrë për të kontribuar a sa mund të kontribuaj. Janë në një qertull kontradiktash logike, ligjore, kushtetuse tjera me ratë. Gjithë atë, oke, atë e po ju arë bëjë pytin, a duhet, për dislokimin e ushtrisë, a duhet një okej, një lejë nga parlamentit? Nuk duhet asë një okej, për arsye se ne nuk kemi shpalur asë gjenje jashtëzakonshme, asë gjenje lufte. Parlamenti është vetë për të shpalur gjenje në jashtëzakonshme, ose gjenje në luftës. Ne nuk kemi asë një gjenje të jashtëzakonshme,
as në gjendje lufte. Ne po përdorim një aset të sigurisë kombëtare që të bëj një detyrë që i takon ta bëj edhe në aeroport, për arsye se thash aeroporti është aeroport edhe i ushtrisë. Ushtria ka të drejtë, ka detyrë që ta sigurojë atë aeroport, për arsye se ajo ka qasje të drejtë për drejtë në aeroport vet. Po të shkoni pak më në jug të terminalit, do të shihni që është një terminal tjetër, aty ka terminal tjetër i terminali ushtarak. Aty ka terminal. Nëse vjen një avion ushtarak, ata nuk vijnë nga terminali civil. Ato zbresin aty, çekohen aty edhe dalin. Ose e kundërta, kur niset një avion me ushtar për një mision në Afganistan. Po niset prandaj po. Niset prandaj. Pra, si thush, pista dhe aeroporti si i till operohet nga koncesionari civil, por ka qasje edhe ushtria. Kështu që ka drejt. Pse nuk e bëri policia këtë, zotë ministër? Që duket sikur nuk i pat, nuk i ka policia kapacitetet e duhura për ta bërë, pra që të merrte edhe dhe perimetrin e jashtëm kontroll. Nuk i ka kapacitetet e duhura. Nuk ka kapacitetet të mjaftueshme të tilla. Pastaj ne themi që në këtë kushte kur koncesionari ka dalë jashtë loje këtë kuptim. Praktikisht që dalë jashtë loje, atëherë ne na duhej një mënyrë për ta zëvendësuar atë. Dhe kemi zëvendësuar duke përdorur të dyja. Policia ka marrë përsipër rolin e brendshëm të sigurisë. Sallën e kamerave, patrullimet e brendshme në pistë etj. Me radhë. Gjithë ato gjëra që kanë bënë me perimetrin dhe me sipërfaqen e gjithë e brendshme të aeroportit, që është shumë e madhe. Ndërkohë që forcat armatosura, policia ushtarake dhe struktura të tjera të saj kanë marrë përsipër që të patrullojnë dhe të parandalojnë probleme që mund të zhvillohen jashtë pistës, e jashtë perimetrit. Zoti ministër, një pyetje në fakt që lidhet sërish me policinë. A mori, ndoshta hetimet edhe të brendshme do ta nxjerrin këtë, po a mori masat e duhura policia ose komisariati i Rinasit, siç normalisht operohet në raste të tilla, pra që koordinohen aksionet, në këtë rast të ndjekjes së bandës grabizëve me komisariatin e Kamzës apo ato të Krujës, pra ku dihet që kanë operuar dhe herë tjera kjo band apo banda të tjera. Jo. Pra ka patur një koordinim të mirë midis komisariatit të Rinës dhe këtyre dy komisariateve të tjera për të ngritjen e postboshëve kaq. Ne për të pasur një përgjigje të qartë, do të na duhet pak kohë se ne po kemi ngritur dhe hetimet brendshme për të parë se si ka funksionuar gjëja. Por me informacionet që kemi deri tani, reagimi ka qenë në përputhje me procedurat standarde. Është pjesë e procedurës standarde që e di çdo oficer policie që në rastin e një ngjarje do të njoftohen të gjithë strukturat fqinje, jo vetëm të afërta, por edhe të larta. Dhe në këtë rast, alarmi ka mbritur jo në Kruj, në Fushkruj apo në Tiranë, por ka mbritur edhe në Dibër, edhe në Lezhë, edhe në Elbasan, sepse është pjesë e procedurës standarde. Alarmi ka mbritur, është arritur vetëm ajo që është arritur ndërkohë, por ende ky operacion vazhdon. Okay, këto janë pamjet e drejtë për drejta që vinë në shikojmë pra një makinë policisë. Si pra, i hapet dera tani. Tashmë i hapet dera, apo jo? Kjo është e reja. Kjo është rrisia, apo jo? Që, kjo është e reja. Makinat e policisë tashmë kanë akses. Dhe kanë përgjegjësi. Dhe me sa kuptoj duhet të jetë dhe ora e zbritjes apo e ngritjes një avioni, apo se ky është momenti kur patrullojnë pra në vend makinave të agjencisë private të sigurisë do tani do patrullojnë këtu kemi një shembull makinat policisë. Këtu kemi një shembull standardi, ke port. Dhe është kërkuar për fat keq mënyrë të përsëritur koncesionarit që këtë standard porte të aplikohet edhe te porta të tjera, me dy porta të cilat funksionojnë pra, në mënyrë alternative. Krijojnë një astok sigurie në mes apo? Sigurisht, kur hapet njëra mbyllet tjetra dhe ti e pat dhe për fat doli mirë kjo për se si u procedua për të hyrë. Po mirë, kjo tregon të paktën që tashmë koncesionari po bashkëpunon apo? Tashmë. Pra, nuk keni pengesa më prej. Jo, tash pengesat ne nuk i konsiderojmë më. Pra ju do merrni në rast se ata do ju pengonin, do merrni po, sigurisht të ndryhni dhe me forcë? Po sigurisht po. Pas një diskutim. Ne nuk mund të luajmë me këtë gjë. Toleranca ka mbritur në skajn e fundit të saj. Jemi sjellur me të gjithë protokollin, me gjithë procedurën, me gjithë durimin e mundshëm institucional dhe ligjor në shpresë
që marrëdhënia me koncesionarin të funksionoj, sepse ne kemi interes që të funksionoj, sepse duhet të funksionoj. Është një institucion dhe një nyje shumë rëndësishme, jo në sigurisë, jo vetëm transportit, por dhe imazhit të vendit, etjera, etjera. Është port, është kartë vizita jonë. Është depruar shumë. Besoni që qeveria gaboi me atë reklamë që bëri zoti ministri? Me cilën? Reklamën e turizmit? Nuk jam mjeshtër e reklamës. Edhe nuk i ndjek ato, me thënë drejtën. Po reklama e qeverisë tuaj për turizmin. Po, se kujtohet me filmin, Tekën. Bën shumë reklama, jo të gjitha ka mundësi të ndjek. Por nuk e di, kjo është çështje Ju vetë si qytetar, si antar i qeverisë, si ministri brendshëm, pas sa ngjarje, ku shikon që ajo drejtë reklame praktikisht u realizua, besoj që duhet kishit bërë një zgjedhje më durë, themu, si qeveri, për një reklamë pak më ndryshe. Ndonjëherë nuk tallesh dot me problemet që ti realisht ke si vend, a? Dgjoj, ne nuk dhe nuk e hezitoj fare të them të që ne nuk jemi taken. Ne nuk jemi adheu i atyre personazheve. Jo, ne jemi adheu i asaj gruas shqiptare të madhe që mbaj emrin e aeroportit Nën Tereza, jemi adheu i qindra e qindra shqiptarëve dinjitoz që kanë mbushur skenat e botës, laboratorët e botës, stadiumet e botës, etjera, etjera, me njerëz të shquar, me mira, qindra mira shqiptarë që janë të integruar, që punojnë me dinjitet, që gëzojnë respektin kudo që janë në përbot, dhe nuk mundemi ne të etiketohemi me 2-3 personazh. Po, ama kapën faqet e para të gjithë gazetave të botës, ha? Ti, faqet e para, çdo maskaraj ka faqet e para të gazetave të botës. Ne faktikisht dhe fatkeqësisht nuk kemi qenë në gjendje të kundër balancojmë këta përmes narrativës pozitive që e kemi me tepric si komb. E kemi me tepric dhe këtë nuk e hezitoj dhe në çdo takim që bëjmë për shkak të detyrës më jepet mundësia për të folur shumë me partnerë dhe me kolegë ndërkombëtar, nuk hezitoj që ta them këtë edhe e them për herë. Nuk janë ata që na përfaqësojnë neve. Dhe të tillë ka plot. Megjithatë zotë ministër, nuk mund ta mohoni që ka një vizibilitet shumë të madh ngjarjeve kriminale në vend. Kemi ngjarje kriminale në Tiranë, dhe jo të pakta. Kemi. Kemi një qytet praktikisht në rrethim, si që Shkodra, me ngjarje të rënda, me hakmarje në niveleve të larta, dhe që kanë sfond padyshim kriminal nga pas. Dhe shikojmë që vëmendja e opinionit publik po kthehet sërish nga ministri i brendshëm. Fatkeqësisht. Edhe unë të jemë fatkeqësisht. Në këtë vënd, ministri i brendshëm... Zdo t'ishtë e rëndësishme, ishte dikun hije. Jam dhe akord me ju. E thatë ju nuk e thashon. Por... Dhe me gjithë të erdi një figurë që më e moderuar, më pak këtemi politikisht e konsumuar se sa pararësit e ti, ja ku jeni sot sërish në fokus, sërish në qëndër vëmëndjes. Problemi që është... Pra është faji vëndit, është faji... Fatkeqësia është që ne ende nuk po arrim të dalim nga qertulli i të keqes që na ka ngërthyer prej kosh. Bëm tregti me të keqen, merrim vetëm me të keqen, fokusohemi vetëm tek ajo, tek krimi. Është një problem i madh që kemi, edhe si shoqëri, edhe si opinion publik, edhe si media, edhe si politikë, që në fokus është problemi, është e keqja. Nuk kemi histori të tjera pozitive. Është vështirë ti fusësh në fokus, por në fakt do të bëjmë një balancë të rrezë. Sepse çfarë po prodhojmë? Po prodhojmë një përshtypje, po krijojmë një lloj histerie për sigurinë. Në fakt, siguria e vendit ton, në qoftë se i referohemi realitetit konkret, nuk është më e errta e mundshme. Unë e di që shumë njerëz përqendrohen më shumë tek perceptimi se tek realiteti, dhe kur njerëzit që në politikë është e pashmangshme, u hiqen nga perceptimi, urrejnë shifrat edhe urrejnë evidencën. Dhe i mirë kuptoj këta, sepse unë di që siguria, se këtë punë kam e di mirë me fjalë që zotë ministrë, në 2013 muam kujtohet kur ka ardhur Partia Socialiste para se të vinte në pushtet,
Një nga reklamat, do thoja unë që kishte më tepër impact tek njerëzit, ka qenë një që lidhej me sigurinë në rrugë, me sigurinë në shkallë, me sigurinë, pra, me sigurinë e individit. Dhe unë jam dakord me ju që shembulli ka dhe shembull pozitiv. Tani ndodh kjo ngjarje e Rinasit. Më jepni një ngjarje tjetër që ta balancojë ngjarjen e Rinas. Jo. Ton, pra, perceptimi është rëndësishëm në opinion. Një ngjarje mund të jap me por as nuk bën ngjarje, asnjë sukses i policisë nuk bën ngjarje. Përgjithsisht. Unë mund t'ju them që vetëm për të vit, policia ka realizuar 8 operacione të rëndësishme ndërkombëtare. 8 operacione të rëndësishme ku janë arrestuar një numër i madh personash të cilët përfshihen në vepra të rënda kriminale. Balini u vendorzua, zonë ministër. Vendorzimi është një sukses i madh. Është një sukses i madh. Dhe këtë e them me plot gojnë, detyra e policisë është t'i çojë njerëzit para drejtësisë. Se si është puna saj. Rëndësi ka që Balili është dorëzuar para drejtësisë, i jep llogari para saj dhe ne e kemi mbyllur 100% detyrimin si policia e shtetit, duke e dorëzuar në dorën e një gjykatësi të pavarur. Okay. Se çfarë ndodh me të, është tjetër punë. Dakor. Arrestuam. Çfarë do që të ketë ndodhur? Ai është para drejtësisë. Dakor. Atëherë ti përmend rastin. Rasti i Alizotit. Pra i përgjimeve të fundit që dolën. Që tregon një komunikim minimalisht çuditshëm midis një funksionari i lartë policisë dhe një personazh, ja? Që në respekt të dignitetit tim, tuaj dhe të studios, mos merrem me banalitete të tilla. Është thjesht një histori banale e gjitha, turpëruese, për arsye se të gjithë ajo legjendë përgjimesh etj. Me radhë, banalitetesh, është krejtësisht e rreme, ose si i thoni ju anglisht, fake, në kuptimin që në kuptimin e substancës, jo të gjitha përgjimet që keni dëgjuar nuk i konteston njeri, ashtu ka ndodhur, por janë përgjime të ndodhura në kuadër të një procesi penal. Pra, të gjitha ta punonjësit e policisë, kanë qenë të ndërgjeshëm që po përgjohesh. Kanë qenë në detyrë. Kanë qenë në detyrë, jo të ndërgjeshëm. Të ndërgjeshëm po në detyrë, në detyrë për të zhvilluar një proces hetimor, ka qenë pjesë e strukturës hetimore. Dhe se çfarë dhe publikimi i tyre është thjesht një shenjë varfrie intelektuale, morale, shpirtërore, politike, sepse janë krejtësisht pa lidhje me të vërtetën. Okej. Zoti Ministër, megjithatë unë kaq mund të flas më tepër. Dakor, vetëm po. Sa i përket në përgjithësi gjendjes sigurisë në vend, ju them që nëse masim tregusit, vendi është në parametrat e tij më të mira historike në fushën e sigurisë. Pra nëse i marrim historinë e të gjitha kurbave kryesore që masin sigurinë e vendit, pra vrasjet, vjedhjet, aksidentet e tjera, të gjitha kurbat janë në minimum historik të krahasuar, po themi, në 10 vjetet e fundit, sepse po shkojmë më thellë tek vitet e kasapanës vërtet që mbretërorë në vendin tonë. Po them Shqipëria ka krime për 100.000 banor, vepra penale në tërsi për 100.000 banor, pra, është një indeks, më pak sa mesatare është e Bashkimit Evropian. Në tërsin, si vepra penale që ndodhin gjithsej, vrasje, vjedhje, grabitje, dhunë, etj. Me radhë. Sa i përket i vetmi tregus, ku ne jemi më keq se mesatarja e Bashkimit Evropian në fushën e sigurisë, i vetmi, një tregus i rëndësishëm është vrasjet, të cilat janë në minimumin historik në Shqipëri, por janë më të larta se në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian ka 1.4 vrasje për 100.000 banorë. Ky është. Shqipëria ka 2.5 vrasje për 100.000 banorë. Ja, dhe dy fishë. Po, afërsisht sa rajoni, mesatarja rajoni tonë është 2.4. Pra jemi pra në këtë, po të marim këtë krimin më sensitiv, më të ndjeshim, më... Dhe që bënë më shumë lajmë. Dhe më shumë që bënë lajmë, jemi këtu. Por ama në të njëjtën kohë, jemi në shifrën më të mirë historike edhe në këtë fushë. Për arsye se ne kemi patur vite kur vendi kishte jo 51 vrasje në vit, siç ka qenë viti i kaluar, po 150 vrasje në vit. Nëse kjo që nga koha e oldashit nuk ekziston më apo jo?
Kam përshtypjen që në kohën e Oldashit zbriti numri i vrasjeve në 100 dhe u quhet temi një fitore historike, se ishte hera e parë pas shumë viteve që ndodhi. Pra le të themi, unë nuk po them që Shqipëria, nuk po them që Shqipëria do ketë fare vrasje, se siç e tha dhe vet, këtu janë akoma hesape të palara të 25-28 viteve të fundit. Megjithatë, zoti ministër, ju përmend një kritik, po. Desha të them vetëm këtë që kemi një realitet konkret, objektiv që është ky, i cili nuk na jep shkas për të patur asnjë lloj alerti, asnjë lloj histerie në fushën e sigurisë. Përkundrazi, është më i miri historik. Dhe le të dalë kush do të japë një shifër tjetër të marrë. Thotë, ky ka qenë vit më i mirë. Okej. Po atëherë ama kemi tjetër. Unë s'po jap shifra, unë po ju them. Lajmin e keq kemi perceptimin, sepse perceptimi krijohet nga shumë faktorë, krijohet nga media, krijohet nga pretendimet e reja të qytetarëve, të cilët ka një koncept tjetër, ka një pritshmëri tjetër ndaj policisë e tjera me radhë. Sot ka më shumë pritshmëri, ka më shumë kërkesë dhe përrjedhoi vlerësohet negativisht edhe zhurma që të bëj komshiu, edhe zhurma që vjen nga diskoja poshtë. Sot kemi një qytetari tjetër, kemi një standard tjetër dhe shumë mirë që e kemi. Dhe pastaj kemi edhe rolin e madh, shpesh herë ose jo rrallëherë, negativ që luan kakofonia mediatike në përgjithësi, flas për gjithë llojet e mediave, nga mediat online, nga mediat tradicionale, nga dhe me radh. Jemi një vend që prodhojmë lajme të mersi shumë. Do më nuk di në një vend, dhe besoj ju këtu më konfirmoni që nuk gjeni në një vend të madh, jo të vogël, po të madh, që të ketë kaq shumë programe televizive që merren 24 orë vetëm me lajme. Si mund t'i ushqejmë ne një Shqipëri e vogël, e mirë, në kuptimin e shumë gjërave, tu shqem 7, 8, nuk e di sa programe janë 24 orë me lajme. Ku ti gjejmë gjithë lajme? Dhe pastaj turren gjithë ajo kronika e zezë. E lexojnë me lupën më të madhe. E përsërisin gjithë ditën. Si mund përsëritet që rrahi gruan filani? Gjithë ditën me titra, flesh, tjerë rrahi. Dhe gjithë kjo krijon bombardim, krijon perceptimin që orë banami këtu më. Se nuk shohim asgjë tjetër. Zoti Mihasar, atëherë un po i përmend fund sa të pjesë dytë vetëm një kritikë që s'vjen as nga media, s'vjen as nga kundërshtarët politik, po vjen nga një pak mbi nga paraardhësi juaj. Ai në mënyrën në parlament pak më parë zoti Xhafaj kritikoi atë që ai quajti bllokim, ngadalësim të procesit vettingut në polici. Sa të vërtet ka këtu? Procesi i vettingut në polici është nisur përmes një ligji të hartuar në fillim të vitit 2018. Unë e kam gjetur në këtë stat, pra në statin e fillimit, pra vetëm ishte bërë ligji. Ndërkohë që kam përshpejtuar punën për të ndërtuar mekanizmat nënligjor që e mundësojnë zbatimin e ligjit, janë ngritur komisioni përkatë se është siguruar financa, është siguruar godina, struktura, midiset, infrastruktura, dhe ka filluar punën komisioni përkatës. Kjo është. Ligji për vettingun kishte një problem të madh, sepse ligji i miratuar në vitin 2018 parashikonte që procesi të mbyllej në vitin 2020. Unë kam filluar, do të thënë, praktikisht në fund të 18-s kam filluar detyrën. Dhe kam gjetur procesin të pa filluar. Kisha një vit kohë në dispozicion me ligjin aktual për të mundësuar vettingun e rreth 14.000 vetave. Ju keni parë që për vettingun në sistemin e drejtësisë, për 100 veta që kanë kaluar, 100 gjyqtarë dhe prokurorë që kanë kaluar deri tani, e ke dini sa kohë ka zgjatur për 100 veta. Por e thoni që procesi vettingut as nuk ishte filluar për policinë kur ju e morët detyra? Ishte bërë vetëm ligji. Në kjo ka qenë gjendja zero që e ka marrur. Ligji i bërë dhe nuk ishte filluar se ishin krijuar mjedise, si ishte siguruar financa, etj. Por kjo nuk ishte thelbi. Thelbi ishte, është ky. Koha në dispozicion që parashikon të ligji ishte një vit, efektivisht një vit, për të kaluar rreth 13.000 sa veta. Pra fizikisht e pamundur. Sepse nuk pretendosh, nuk mund të pretendojmë që të kalojmë si pas një procedurët e njashme me gjyqtarët e prokurorët, 13.000 veta në një vit. Atëherë çfarë bë, thamë që do t'i bëjmë një përmirësim dhe një përshtatje ligjit me kushtet në cilat ndodhemi. Për ta bërë atë të mundshëm, se unë mund të rria, e të thosha, ja, iku dhe viti, kemi kaluar 3 veta dherë tani. Tashti s'kemi më ligj dhe stopohet për procesi.
Atëherë çfarë tham? Tham, e para do të heqim limitin kohor nga mbrapa, pra që do të japim kohë vetes që procesi të bëhet aq kohë sa të zgjas. E dyta tham, do të fokusohemi që faza e parë të jetë pak më në fazën e parë të kalojnë pak më shumë se sa ishin parashikuar, të kalojnë një numër më i madh në fazën e parë, të kalojë gjithë drejtuesit kryesor të policisë së shtetit, por edhe SHÇB-ja, e cila në fakt është një organ autentik vettingu i përhershëm për policinë e shtetit, kontrolli i brendshëm pra. Po. Dhe duke vetuar pra leadershipin e policisë së shtetit dhe SHÇB-n në fazën e parë, atëherë themi që në fazën e dytë është vetë SHÇB-ja, pasi është pastruar, pra është verifikuar, certifikuar trupa e kontrollit brendshëm, kjo strukturë vijon pastaj në qetësinë e vet, vettingur për pjesën tjetër. Okay. Me besimin që vettingu i drejtuesve është thelbi i çështjes. Nuk na ka mbetur e keqja, nuk është e keqja tek ata policë që shifin atje në kudinat fotën në rrugë, që merr një rrogë modeste, që ka një mjenjë halle, që i kemi një mjenjë detyrime të pashlyera se e bajmë në punë ore pa orar, ato drejta që ka herë ja japim, herë se japim për një mjenjë një arsye tjera me radhë, dhe nuk na kam nuk çalon asgjë nga policët e peshku çelën nga koka më. Nuk çalon asgjë nga policët e thjesht. Nuk ka pse të kemi dyshim të përgjithshëm për policët e thjesht, kurse kemi shtruar këtë dyshim për mësuesit në përgjithësi, për doktorë, për gjithë popullin. Ka një pasaksi në ligjin siç është. Për mendimin tim ka patur një teprim për ta shtrirë shu në ekstrem, nga i herë gjë e më mirë, se ku e kam lezur të që thotë, për gjenjështruar diçka shtrija të në absurd. E theme dhe herë, do të bëhet për të gjithë strukturët e policisë. Por vetingu duhet bërë të kokat. Por do të filloj të koka, dhe pa u mbyllë të kokas, do të vazhdoj mas një tjetër, në mënyrë që të sigurojnë kushtet që pasaj koka, të kujdesi që pjesa tjetër të jetë korrekte. Okay. Por dhe pastaj kemi edhe këtë strukturë kontrolli të brendshëm, e cila ka detyrë ligjore pikërisht të kujdesi që në policinë e shtetit mos kemi asnjë lloj infiltrimi të personave pa integritetin, pa personalitetin dhe pa kredencialet e tjera. Okej. Okay. Mirë, do shkojmë në ndërprerje të publicitare. Pas nesër protesta e opozitës, ndryshe nga herët e tjera, ai do të mbahet në orët e vona të pasdites. Çfarë do të ndodhi ditën e shtuna? Ka ministri brendshëm një informacion për ndarjen e? Rikthehemi pas pak.